Në ndryshim nga situata krijuar në orët e mbrëmjes së një dite më parë, ku kolektori kryesor i qytetit të Shkodrës te godina e gjykatës së apelit ishte i mbushur me ujë, para ditën e së mërkurës situata ishte normalizuar. Ka pasur momente të frikshme tek familjet e komunitetit rom që banojnë pranë kolektorit, por gjithsesi nuk ishte dëme, me përjashtim të shëmbjes së brigjeve pranë dy barakave. Ka pas shumë ujë. E shef gjëra aty që te guri. Drejtimi, e shef dallon vet. Po sot si duket? Sot u premësu se kara, s'ka rashi. Jena mësu me këte me, se ne kina njëtë nuj gjejmë breze dhe s'kena u trem po. Mbrëmje në një ditë më parë, qyteti Shkodrës u përfshin nga reshje të dendur a shiu dhe për disa orë u i vërshoj në shumë rrugë të qytetit duke vështirësuar ndjeshëm dhe qarkullimin automjeteve. Situata u normalizua pas orës 21, ndërko që vërshimet të ujit në kolektore kanë vijuar deri në orët e para të mëngjesit të së mërkurës. Kuota e ulët e liçenit të Shkodrës në këtë periudhë bëri që ujrat të evadohen më shpejt dhe të mos zgjas koha e përmbytjes së rrugëve nga vërshimi ujrave.